Përshëndetje edhe për ju Verben dhe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Ne jemi këtu për rastin që përmendën në Sarajisht, të komunës së Ferizajt, ku këta banor janë ankuar për shkak të ekurudhës, për shkak të aksidenteve që ndodhin në këtë ekurudhë dhe për shkak të mungesës së rregullimit të kësaj rruge në të cilën gjendemi tani. Un kam këtu disa nga banorët të fshatit me të cilët do të bisedojmë pra rreth problemit. Përshëndetje dhe apo na tregoni fillimisht çka është më saktë problemi dhe kur ka ndodhur aksidenti që përmend. Po aksidenti ekurudhës ka ndodhur parë prom në Mrombie. E ka makinën e ka rrëu kënë treni dhe e ka damtua edhe personi është në gjendje, që po thamë kritike, po në gjendje të pështirë është dhe ajë, po këna kërku me posë në barejer në diçka, se është rrugë e qakullushme e lidhë dhe pej kësaj në shtimi Ferizaj edhe del në Prelez. E kje rrugë ka qakullim shumë, e për ata me posë në barejer akon mirë. A ka ndodhur aksidente edhe shpesh? Jo, i pari akon prom, se ta që asfaltu rruga, po vinë ma shumë kësajtë, se për pari akon rruga, pa kalush me anë i hekërullës, po ta që ushtru hekërulla, po ko qakullim se pëllidhët rruga me rrugë. A ka në ardhë për ta po këtu nga ofër aksidentin edhe a ka ndonjë një përgjigje për... Po, ka në ardhë edhe pej fushkësovës këta të hekërullës, drejtoria, edhe policia e këta të Ferizajt kanë qenë këtë, kanë moshënimet, i kanë gjitha, po kjo është që se ka mundësi në barierë, në shka, o konë, edhe neve në këshin shpëtu edhe në gjithë banjurë të kësaj se zonë të njënë. Tjetër problem është edhe kjo rrugë? Problemi tjetër është i rrugës, se kena bo kërkesa të Agim Aliu, të kretori, të Arbër Bëtyqi, gjitha kun, po ata përbojnë arsye, përthojnë se një pjesë e korullës, në panale ju e korullës munja, po pe e korullës dhe në fshata njëna nuk i pëngë kërkush. Asë nuk përshëtërën pe e korullës në fshatë, asë këtë pjesë. E në kanë dëtiru neve, personalisht personat me shku në hekurullë në Pushkësovë me bo kërkes, në ata në thanë që në qëpë sa është prunë për private, për një njeri, banë një me ardhë, për më siku ka prunë e për fshatë, e ka për dëtyrë arbëri, këj infrastrukturë shka është në Ferizaj. Po aty për zonë arsye që jë nuk e musë, jë nëjë në dëtyru e vetë me kontributunin, me shtru e se edhe këmë kërkuve në fundit edhe zollë, këmë kërkuve të arbëri, edhe zollë, që se ka mësibili të kalujnë dhe qysh, në tha jetha shkëtha në komunë, se të në dy pjesë janë komunë në Ferizaj, shkëtha në atë pjesën tjetër, atjetha kërko, e të ashtu në kena me të kërko. Të sa e ke bo këtë kërkes? Kërkesën para 4-5 ditë jemë konë të arbëri. Edhe nuk të ndi shka konkrete? Jo, s'ka kur gjo. Ndërsa sa i përket e kurudës është me drejtorinë Fushkosovës këtë rast? Po, e kurudha është në drejtorinë Fushkosovës, po nuk kemë kur gjo është pe tyne. Vetëm ata në kanë thonë se në aqesimi një komision e këshyrëmi këtu, këtë pjesë, apo në lejunë. A na kemë në projekt, aja rruga që delë me kalu e kurudhën, edhe me shku, po, kur jenë konë Sërbë, Jugoslavia për para, na këna bo kërkesë, më në e bo atje një kalim, bi e kërru, po në ju e tha, 400 metrë, ha dy bën kalimi, ha nuk mujnë më bo, ha se ka tha problem, tha, po bini tha rrëth e kërruës, ha se në prunë e kërruës, a kjo, mësë me bo në te kalim, edhe 400 metrë, edhe këtu, ku është. Ata në kanë leju, po këtë ashti përthojnë një me shku me këpo kërkesë në hekurullu më në leju, në popli nuk e kemë, për obligim me bo kërkesa këtu i posë këta të infrastrukturës në Ferizaje, të posë kryetorin, të posë ata, nuk di se të bojmë nga kërkesë, shatarët me shku me kërkuën në argonë shtet një ure. E saj përket aksidentit, është vazhdushme këtu qarkullimi, është i madhë i veturave pas ndërtimit rrugës? Po, si është rrugë kjo, se kje që një vjetë që është rrugë, si është rrugë kjo, e ten nuk anë nërë heqë qakullimi, vazhdimisht mundi me vrejtë edhe vetë sa ko pandër prej vinë, po aksidente nuk kemi postë. Levizit trenit, a ka të shpesht? Trenat ditë nuk ka, ka ma shumë të në mërëmbje.
Edhe aksidenti ka ndodhur në Ramje? Po, në Ramje ka ndodhur edhe aksidenti. Mbrana një muaj ditë 3 aksidente kanë ndodhur prej saj. Po ju, edhe ky ju një tretë është. Këtu. Atëherë falënderoj shumë. Falënderimet. Atëherë Arben, mund t'ju lodhem me pamjet nga Hekurudha këtu në Në fakt, më intereson, ka qenë në nënkalim tradicional ky, ka qenë në nëtkaluar në nënkalim, apo është bërë së fundi? A mund është ka qenë në nënkalim tradicional ky edhe më herët, apo? Po ky, kjo është shumë më ti ky nënkalim, qysh kërë konë Jugoslavia. Për para, se këtu e konë një shtëpi e punëtorëve të Hekurudhës, e këtu ka posë gjithë mërë në Venkalim. A na që i kërë kërku atje neve nuk në leju unë. A tonë se mësi, ka qenë këj i registru në shumë bëti këj. Për shkak ti pas taj nuk është? Po për shkak ti na, po ata po bo një arsye që nuk për në lenë Hekurudha, e na nuk për shtërëm. Po pe Hekurudhës e më fshata njëna. Mirë, po aksidenti i ndëruar. Ne shtërëm bërinë fshata njëna. I ndëruar. E qitë pjesë, ka mujtë zolla, dishka. Bëse që po me dëgjanë. I ndëruar. Aksidenti për cilin po flisni. Urna. Ka ndodhë të kjo në nënkalimi që ka qenë më herët, apo ta i riu kështë për kërkon ju? Jo, të kjo që ka qenë më herët, tu ku jenë atashti. Kjo konë parë promë ndodhë. E këtu pëse po mungojnë laurat, pëse po mungojnë pengesat, pas ka qenë edhe me herët? Cili është arsjetimi për këtë këtu? Po arsjetimi nuk e nga bo kërkesa në komunë, sebep që përpora ako në venkalim i vogël, nuk kanë kalu e shumë, po tash me këtë lidhën e rrugës që e bo me prelez dhe shkabore, këtu tash obon të kalemir i madhi kereve, e tash është nevejshme me posën dhe barira, dishka. E qartë e kuptova. Mirë, na, Sarona, mund nga të regërë saksisht se ku kalojnë veturat, dhe të duja në faktë që të dhja dukshmëri në të dhja anët e rrugës, aty ku kalojnë fëmijet edhe ku kalojnë veturat. Po besoj që mund që jetash edhe nga pamjet vendi ku qarkullojnë vazhdimisht veturat. Dhe kuptaj, nëmishë, më fakt, nga kjo anë dukshmëria është pak më e madhe. Mirë, po nëse dalim në anën tjetër të rrugës dhe jemi duka anën në ndërritim ku është tash e pozicionuar kamera jonë, nëse e vreni është gjysëm këthes, që i bje që dukshmëria prej asajane është krejtësisht e ullët, edhe veturat mund të përfundojnë në Hekurudhë pa e vrejtur fare trenin.